Përshëndetje të nderuar miq, që ditën e sotme Belinda Balluku, zëvendës kryeministrja e pezulluar tashmë është paraqitur në SPAK për të njohur me masat e sigurisë, pra pezullimi nga detyra dhe ndalimi i daljes jashtë shtetit, bllokimi i pasaportës. Seanca është shtyrë për pak minuta, orë më saktë për 2 orë, për shkak se mbrojtja ka kërkuar të njihet me aktet, me dosjen. Por çfarë do ndodh me të, me Partinë Socialiste, por edhe me vendin, do të flasim me avokatin Zaçe Islami, mikun e emisionit ton, pas një bisede të dieshme, e mirëpritur mjaft mirë, me komente pozitive dhe me like, me shumë falënderime për avokatin, të cilat më lejoni t'ja përcjell tani. Avokat, përshëndetje dhe faleminderit. Edhe unë ju përshëndes juve dhe gjithë teleshikuesit tuaj, edhe ata që më kritikojnë, edhe ata i përshëndes sepse ata na duhen ata janë një pasqyrë që ne të shikojmë se ku kemi gabuar në të drejtën tonë. Sepse ata që që nuk janë dakord me ato që them unë janë të gjithë patronazistët e ndërsyer nga të dy forcat politike. Ata janë fatkeqi dhe unë nuk i marinat, përkundër i respektoj, po sepse më vjen keq, janë shumë fatëzes dhe nuk kuptoj se ku po i çon ky pushtet, kjo klasë politike dhe ku e çoi Shqipërinë, këta gangsterë që po qeverisin, që po vjedhin ditë, nuk qeverisin që po vjedhin ditë për ditë, po vjedhin djersën dhe gjakun e shqiptarëve, dhe ata se kuptojnë që këta i kanë armiq, dhe kujtojnë se duke marrë një rrogë sot nga banditët e komunistët në pushtet, kujtojnë se do shpëtojnë dhe kështu do jetë jeta gjithmonë. Jo zotëri, jo ju, miqtë e mi që jeni kundër me në komente. E keni shumë gabim, hapni syt, nuk flas për mua. Unë nuk kam as për pushtet s'kam ambicje, as një ambicje s'kam unë. E vetmja gjë që unë flas dhe detyrohem të flas dhe sakrifikoj kohën time për të folur, për të drejtuar juve, është e ardhmja e këtij vendi, është fati i zi i shqiptarëve që po qeveriset nga hajdut, gangster dhe kriminal dhe detyrohet ai ka i vendit e del jashtë. Është mbushur Tirana me emigrantë nga gjithë lindje e largët dhe e afërt. Dhe këtu ka Bangladesh, Filipine, nga dreqimet bini, nga s'kan ardhur, është mbushur Shqipëria dhe po iken shqiptarët. E kuptoni ju që jeni kundër meje, e kuptoni se ç'po bëhet apo se kuptoni. Hapini syt, miqtë e mi të dashur. Nuk ju marrinat, përkundrazi, më dhimbseni. Tani lidhur me Nuk e lëshoj. Me hajdute. Nuk e lëshoj kryeministri, zëvendës kryeministre. E ka lëshuar, s'ka nga e bën. Po e çojnë kushtetuese tani, tha nuk e zëvendësoj, është vendi bosh, ne s'kemi as zëvendës kryeministre, as ministre të infrastrukturës. Dhe të saktoj zëvendës kryeministre, kush e ndalon? Ta them unë se kush e ndalon. Ato me këtë që thot ai gënjen publikun. Dhe leqë ku ka turp ai. Ku ka turp ai që ka dalë byth jashtë e ka pari gjithë bota me gjithë atë dashnoren e tia. S'ka turp ai. Jeta private. Jeta private nuk do të thotë që të dalësh byth jashtë, zotëri. Të më falni për fjalorin qytetarë shqiptarë. Po unë jam mësuar që t'i them gjërat me emrin që kanë. Pra, nga një njeri tillë nuk ka pse të kem turp dhe të ndruhem dhe ta respektoj. Nuk është për të respektuar, ai është për ta përshtyr. Ai është për ta përshtyr. Tani, problemi është tek caktimi tek detyra e zëvendës kryeministres. Kush e pengon atë bastard që të emëroj një kryeministre, një zëvendës kryeministre? Ai tha këtu nuk është fati jo i njeriu, po i ekzekutivit, sepse ka ndërhyrë pushteti i prokurorëve, Republika e prokurorëve, po i dikton qeverisë çfarë duhet bëj. Janë përzirë punën. Atë Republikën e prokurorëve ta mbaj për vete ai, se gënjen juve, jo mua. S'ka Republikë prokurorës, zotëri. Ka prokuror që edhe kryesisht mund të marrë vendim dhe ta pezulloj edhe kryeministrin kur e kap në vjedhje. Dhe ajo është kapur në vjedhje. Ajo ka vjedhur, ka marrë, ka grabitur, se nuk është se vajt japi kasaport në i vodhi. Ajo grabiti parat tona dhe e futi xhepit saj dhe këti, i ka ndarë parat bashkë. Pra, këtu nuk kemi të bëjmë, zotëri, se u prish shteti, sepse u kap duke vjedhur zëvendës kryeministrja. Pra, sipas logjikës së këtyre që na akuzojnë për Republikë të prokurorëve, atëre do mbajmë Republikën e hajdutëve?
Republikën e gangsterëve, Republikën e kurvave, Republikën e bastardëve, Republikën e antikombëtarëve, këto mbajmë. Po, Njëra nga dyja. ata thonë është grush shteti tani, njësoj si kur ndërhyjnë të ushtria. Absolutisht grushin e shtetit bëri thonë ka ndodhur e kundërta. Grush shteti ka bërë Edi Rama që mban në pushtet, mbas zëvendëse të tij një hajdute. Avokat, Një hajdute. ditën e premte ishte parashikuar të bëhen mbledhje e qeverisë. Kryeministri ishte në aktivitet. Zëvendës kryeministra ishte planifikuar ta drejtonte. Spaku e pezulloi gjykata me kërkesë të Spakut, urdhon mbledhja nuk u bë. Nuk kemi qeveri. Jo më qeveria. Atëherë t'jap dorëheqjen, dakord, jemi shumë dakord. T'jap dorëheqjen ai çeli më akoma ai. Kur nuk është në gjendje të drejtojë shtetin, përse rri akoma? Kush e mban akoma në pushtet? Kush? E mban policia, e mban ushtria? Unë i bëj thirrje të gjithë spektrit sistemit të drejtësisë të vërë dorë në Shqipëri dhe të arrestoj dhe vetë kryeministrin sepse është në tradhti kombëtare. Këta kanë hequr nenin e tradhtisë kombëtare edhe tradhtisë adheut, por duhet rivendosur për këta që po tradhtojnë popullin dhe adheun e tyre. Këta nuk janë shqiptar, këta nuk i shërbejnë populli shqiptar, këta nuk qeverisin shteti shqiptar, këta qeverisin kurvat dhe kurvarët dhe hajdutët, për të marrë sa më shumë para, për të vjedhur. Për këtë rrinë pushtet akoma ai. Prandaj i bëj thirrje qytetarëve shqiptar të çohen dhe në mbështetje të qeverisë teknike ditën më datën 28 nëntor. Nëntori 3 të jetë zhdukja e këtyre nga pushteti dhe marrja e pushtetit nga qeveria teknike që është në fuqi, që është gati. Avokat, ka shansi që gjykata tani t'ja ul pak masën Ballukut? Absolutisht. Po bëri këtë është tradhti, bashkohet me tradhtin, bashkohet me antishqiptarët, bashkohet me shkelësit e ligjit, bashkohet me grushtetasin Edi Rama. Ai ka bërë grushteti. Po këta ta bëjnë ta lënë në derë, ka që pasip janë. Se grushteti ka bërë ai që nuk pranon të dorëzoj dhe të shfuqizoj një hajdute. Ka më ku të shkoj, prandaj të vi, të tërë atyre faqezinjve, se janë faqezinj ata që mbrojnë atë zonjë sot dhe i veshin atë mantelin e shkeljes së drejtësisë dhe shkeljes kompetencave duke quajtur Republikë e prokurorëve. Nuk është e vërtet. Republika është e shqiptarëve dhe Republikën aktualisht po e qeverisin hajdutët, jo prokurorët. Prokurori ka bërë detyrën, edhe pse me shumë vonesë. Spaku ka bërë detyrën edhe pse me shumë vonesë. Dhe kjo fal ndihmës të pakursyer, të padiskutueshme të aleatëve tanë amerikanëve. Dhe poshtë evropianët, poshtë LGBT të Evropës, poshtë ata kosët edhe hirrat që na vinë nga Evropa këtu. Ajo tha dje avokat Marta Kos, komisionerja që zgjedhet ishin të lira të ndershme. Kështu i kishin parë ata. Po ashtu do. Po, se kurvat ashtu i mbrojnë kurvarët. Dakord, kishte drejt ajo. E rënd kjo avokat, e rënd shumë kjo. Ai është komisionerja Zotri, e zgjedhimit. Çfarë tha? Ishin zgjedhjet lira të ndershme, ne shqiptarë këtu nuk i shohim, ajo do vi që nga i sëmës të na tregojnë neve se si ishin zgjedhjet. Nuk e di ajo që këtu nuk bën zgjedhje asnjëherë. Vetëm caktojnë me numra, me urdhër caktojnë deputetët. Dhe si quhen të lira dhe të ndershme ajo zgjedhje që futen në një kuti 40 veta që si di qytetari shqiptar cilët janë dhe ata dalin bëjnë deputet. Kjo është e ndershmja? Jo, zonja Kos. Largohu zhdukun nga Shqipëria. Ajo nuk besoj se ka faj për atë që duhet ta bëjnë shqiptarët, presin ta bëj ajo. Jo, ajo ka faj për atë që i quajnë të lira dhe të ndershme, për atë ka faj ajo. Dhe o prandaj e cilësoj ashtu. Po, ju avokate dini që institucionet ndërkombëtare gjithmonë me qeverinë, se nuk është se do bashkëpunojnë me opozitën. Zotri, ato institucione kombëtare që punojnë kundër Shqipërisë janë armiq të betuar tanë. Kaq. Avokat, por tani e tutje brenda Partisë Socialiste, kjo do ketë ndonjë ndikim se në qeveri e pam që nuk do ketë emër tjetër zëvendës kryeministrit. Po në PS çfarë ndodh? Ja do ndodh kjo që ka thënë ish kryetari i kuvendit Gramos Ruçi, që ka thënë kështu, pushteti buron nga gryka e Pushkës dhe mbrohet me grykën e Pushkës. Dhe ata do ta mbajnë pushtetin me luftë, po ta them unë.
Vetëm se s'ka kush u dal të fare. Po kush do ta marr tani? Do tentojnë, do të marrën pushtetin, do ta dorëzojnë pushtetin ata. Ata do ta dorëzojnë pushtetin, mu sikur i themi që një del jashtë. Por shpresojnë që të bëjnë trazira bashkë me këtë krye banditin tjetër që ka vajtur në djallin sëmës në Brazili ku ka vajtur. Ai plakun do boru. Kaloi po poshtë në Brazil, në Amerikë Jugut, jo lart. Çom do kthehet? Pse? Që s'kam një dyshim që nuk do kthehet. Nuk do kthehet Berisha nga Brazili? Po, do ta bien, nuk do vi vet. Do ta sjellim? Po, do ta sjell, vet nuk do vi. E keni fjalën që të sjellim kështu për krash apo? Sa do ta sjellin? Më shumë nuk them. Po aludoni pastaj. Aludimet se cili ti marr si të doj. Unë them do ta sjellin. Pastaj komentet dhe i hamendësimet dhe t'i bëj se cili si pas jepit. Atë do ta sjellin. Ai ishte bashkë tradhtar, bashkë fajtor me këta. Ai ishte spioni më të mërshëm që ka pasur në një shteti shqiptar në qeverisjen e tija. Ai ishte fajtori kryesor që këta bredhin kështu. Ai ishte vrasës i demokracisë zotëri. Ai e vrau demokracinë. Ai e shkatroi të djathtin që u krijua mirë në fillim. Ai personalisht ai. Vjeshtë e tretë ka nisë me protesta. Vjeshtë e tretë do jetë tamam në ndori tretë. Po Berisha po e shtyn me protestat apo? Jo, protestat si llogarit njëri fare kanë shkuar për lesh, po do marr pushtetin qeveria teknike në datën 28 nëntor. Do shkojnë zyra. Me 28? Po. Shof, parashikoj, nuk janë tëra parashikime të obligueshme për të dalë, por di këtë, që në datën 28, para datës 28, Edi Rama do jap dorëheqjen dhe pushtetin e merr qeveria teknike. 20 nëndori do jetë në nëndori 3. Nëndori që vjen, data 28, do jetë nëndori 3 për Shqipërinë. Pra ju thoni që para 28-ës Rama ikin edhe vjen qeveria teknike. Po. Unë kështu mendoj. Po. Dhe besoj. Pra ka një mbështetje nga jashtë kjo apo është thjesht një dëshirë nga brenda? Pa diskutim që ka mbështetjen absolute të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe jo më larg se dje kryetari i Aleancës i Shpresa Demokrate, zoti Pullum Pilinçi, tha, sot po ju flas si kryeministër. E u deklarua, nuk u la që të nënkuptohet, dhe unë e përshëndes këtë fjalë të zotit Pilinçi, dhe jam plotësisht dakord me atë që ka thënë, dhe shpresoj që ai në datën 28 të vej në zyrat e shtetit dhe të qëroj ato 3 ndërtesa krimi dhe turpi dhe gjaku dhe tmerri që janë ish komiteti qendror, ish Ministria e Brendshme, ish Kryeministria, ish Parlamentit të qërojnë në fuqia politike. Ju thoni që do vinë qeveria teknike dhe zhgati, por aty para kryeministrisë ka rrallë, janë demokratët që po presin. Protesta. Dhe të bërën bashkë dhe me socialistët se do na pengojnë. Mos keni merak, nuk na pengojnë dot. Megjithatë, avokat, Dumani e mbyll. Tani ai që do vinë brapa atij do ketë njëjtën ritëm, mendoni se Dumani ka bërë goxha punë. Mos bjerti në kurthin e këtyre, se ti e gazetar i dëgjuar. Ti e gazetar me nivel dhe me eksperiencë. Dhe për këtë unë të përgëzoj. Mos personalizo pozicionin zyrtar me personin që kryen detyrën. Dumani nuk bën asnjë gjë tjetër personale, bën thjesht zbaton detyrën, zbaton urdhrin. Cili do Duman që do vi, edhe ky të mbetet, edhe ai tjetër që do vi, do zbatoj atë program që është bërë sot e 100 vjet në Amerikë dhe që do zbatohet këtë nëndor që vjen. Unë këtë e besoj 100%. Se kam në dorë, po ta kisha në dorë do e beja tani, do shqipja butoni dhe do e beja tani. Por e besoj që do ndodhë kështu. Pra, mos personalizo problemin se kush do jetë kryetar i SPAK-ut. S'ka rëndësi kush do jetë. Vur këtë duash. Mjafton të zbatoj urdhën dhe ligjin. Ligjin me të gjitha. Se po të themi urdhënin do ankohen këta me del komunistët edhe do thonë që po ja pse the kështu ti.
pse them me urdhër. Ja po va them. Merreni si doni të nderuar me nder komunist. O urdhër o ligj. Që të dyja në një pikë konvergojnë në zhdukjen e komunistëve nga pushteti në Shqipëri. Spagun e pas kemi mirë, po ç'a bëhet me institucione tjera, avokat? Për shembull, Po nga më e thjeshta tek institucionet e pushtetit lokal, qendror, gjykata, prokurori, por edhe më të thjeshtat nga një gjop më e thjesht që mund të vihet diku. Ju si e shikoni? të tërë Se jeni në terren me qytetarët, prandaj edhe në dyert e prokurorisë, të gjykatave, personalisht po ashtu jeni si çdo qytetar tjetër. Të tërë do t'i thresin mendje se të tërë do zbatojnë ligjet dhe nuk do zbatojnë urdhrat. Deri tani funksionojnë me urdhra. Po e argumentoj pse funksionojnë me urdhra. Dhe të dalë drejtori i policisë bashkiake ose kush e zëvendëson atë hajdutin Velia dhe të më thotë pse vini na vën gjoba ne banorëve të shallvareve këtu se parkojmë makinat përpara ambienteve dhe në shesh pushim që e kemi të ligjshëm vetëm sepse në mënyrë më të kundraligjshme, më banditeske kanë vënë një tabelë atje në hyrje përballë konadit që thonë ndalohet qarkullimi i makinave dhe vini na vën gjobë jo për ditë. Jo siç duhet jetë rregulli, por kur i merr dikush në telefon ose kur u ankohet dikush, pra bëhet me urdhër. Këta akoma qeverisin si në kohën e Enverit. Dha urdhër sekretari i parë, u bë ligj. Dha urdhër kryetari i komitetit ekzekutiv, u bë ligj. Dha urdhër shefi i policisë, drejtori i policisë ose shefi i degës brendshme i asaj kohë dhe u bë ligj. Jo, tani ka ligj, nuk ka më urdhër. Këta ashtu vazhdojnë me urdhra. Pra, jo më larg se para 3 ditësh, sa bëra një intervistë me juve, unë ta keni policia, ajo bashkiake na vuri gjoba. Tani sot zvin, djes erdhën, par djes erdhën. A ka, po që se ka ligj. Atëherë kjo duhet bërë në mënyrë permanente ditë për ditë. Pra nuk ka ligj, ka urdhër. Kjo është, këta të qërohen këta. Këta që japin këto urdhra, po ua them, do qërohen nga administrata. Mbas datës 28 në dorë që të marrë fuqinë në dorë qeveria teknike, do administrohet shqiptari si që administrohet shtetasi amerikan. As më shumë, as më pak. Avokat, kam dhe diçka të fundit, ne do flasim prapë në ditën vazhdim, po si na gjen 28 nëntori, trevat shqiptare, si i gjen, se për Shqipërinë folëm, po pjesën tjetër. Pjesa tjetër është për të qarë hallin, sepse në Kosovë akoma po hanë njëri tjetrin dhe të gjithë tradhirat në Kosovë i sjell Partia Demokratike e Kosovës, e cila kërkon me çdo kusht të lirojë nga burgu ata që kanë bërë krime te qytetarët e Kosovës, jo te serbët. Po krau i luftës. I kujt luftë? Po ç'ka? I asaj lufte që vran njëri tjetrin. E dini çka ka ndodhur nga këta të shqyrtuarit të luftës. Kanë vranë njëri tjetrin dhe kanë goditur të tërë ata krerët e Lidhjes Demokratike të Kosovës që janë forcë djathtë. Dhe që janë forcë djathtë. Atë kanë bërë. Dhe pse nuk dalën të thonë të japin fakte dhe të japin prova që nuk është e vërtet kjo për cilin akuzohen? S'ka vendim që t'i dënoj për këtë. Është një proces në vazhdim atje që Pse është në vazhdim? A e dini pse është në vazhdim? Është në vazhdim sepse po mlidhen dhe po grumbullohen dëshmi rënqethëse për ata që janë atje në burg. Për atë Hashim Thaçi, Gjarpëri, se ai pseudonimin e kishte Gjarpëri. Hashim Thaçi zotëri bëri atë që bën komunistët shqiptarë në 43-44, luftë civile brenda shtetit. Atë ka bërë, ka avokat, ai thotë s'kam qenë komandant, as në vinë e frontit, as me ushtarake. Jo, zotëri, ai s'ka qenë asnjë gjë, ai ka qenë një spion që jetonte në vilën 31 të Enver Hoxhës këtu kur bëi luftë Kosovë. Këtu ka qenë ai. Dhe na e nxorën luftëtarë dhe udhëheqës televizit të luftës shëritare të Kosovës. S'është e vërtetë. Mund të flasim kështu për njëri që shpalli pavarësinë? Kush e shpalli pavarësinë? Ai, mendim në amerikanëve, dakord, po. Faleminderit, e shpallja ai, ha? Jo, më jo nuk e shpallja. Ata amerikanët e morën mu si qenë birqeni në zyrë, tak me helikopter dhe iku. E çuan atje te vendi. Pse se ka shumë mbi kurris. Ai edhe ata të tjerët. Kanë shumë mbi kurris zotëri.
Për ashtu, plus pastaj faktin tjetër që janë bërë milioner disa ish luftëtar të Kosovës, të UÇK-s në Kosovë, janë bërë milioner. Po mirë, nëse ti nuk janë bërë, s'mund t'i paragjykojmë. Pa u bërë avokatë të tyre. Ajo që ishte pa kontestueshme dhe pa diskutueshme është që Partia Demokratike e Kosovës ka bërë të njëjtin krim që bën komunistët shqiptar në vitin 43-44 me luftën vëllavrasëse, luftë civile. Këtë gjë bën, është e njëjta mënyrë, më pikë e presje, sepse udhëzimet i kanë marrë këtej. Ata, pra ato që bëjnë. Pra atje, ata do japin llogaritë, ata nuk do dalen më në Burgu, njerëz të garantoj që nuk do dalen, sepse janë të kopsitura gjërat, se nuk guxojnë amerikanët të marrin në Burg dhe të arrestojnë, po që se nuk kanë, qoftë edhe një fakt. Pastaj do bën 1-0 apo do bën 1000-0, është punë për ta, po ama 100 e kanë. Pra, mbaruam me Kosovën. Kosova duhet i thresë mendes dhe të përjashtojnë çdo lloj kandidatit të Partisë Demokratike të Kosovës, sepse janë luftënxitës dhe vllavrasës. Pik. Vim tek Maqedonia. Maqedonia është, shqiptarët e Maqedonisë i ka përçar Ali Ahmeti. Dhe si till ka bërë që të humbas dhe ajo ndjenja kombëtare dhe të sfumohet, të bjerë. Do ngrihen dhe ata ka mbaruar ajo punë, do t'i bashkohen trungut bashkë me Kosovën, edhe me këta të Malizi dhe do bashkojnë se s'bën, sepse do t'i bashkojnë që ka fuqinë që komandon botën. Dhe kjo është ka marrë formën e prerë, do bëhet. Dhe unë këtë pres në datën 28 mbas marrë. Po patjetër, absolutisht që s'bën fjalë fare. Do qërojmë dhe varret e grekëve nga Kosovë, nga Këlqyra, varet e grekëve në Bularat, varet e grekëve në Panarit, ku i kanë bërë në Korç, do qërohen të vendi varrosen atje në vendin e tyre, në adhëmin e tyre. Edhe pse në Këlqyra ata kanë marrë, kanë futur brenda eshtrat të qytetarëve të shtetasve shqiptar. Videot i keni, dëshmit i keni, nxjerrini, dokumentojini, pasqyrojini, shfaqini që shqiptarët të marrin vesh të vërtetën. Kjo punë zotëri që Shqipëria do bëhet ka mbaruar, ka marrë formën e prerë, unë besoj te Amerika, nuk besoj te personazhet. Besoj te Amerika. Ai që na pret duket sikur është diçka fundi i lumtur, por procesi është ende i vështirë. Unë të falenderoj shumë. Po. Nuk është i vështirë hiç procesi, do jetë shumë i lehtë dhe shumë i qetë. I shkon këta që duket sikur janë trima, musi që Mirçeli do vjen me duar lidhur në paraburgim. Do t'i shofsh. Tu do jemi. Okej, këtu do jemi edhe mendimin tuaj do flasim për t'i analizuar. Të falenderoj shumë avokat. Edhe unë të falenderoj për ftesën. Mirupafshim.